Përshëndetje të ndëruar zonja dhe zotrin, ju uroj mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Një qytetar nga Durrësi ka paditur gjithë kryeministrat e vendit që prej vitit 1990 duke akuzuar ata për keqeverisje, e cila ka sjellë pikërisht gjendjen e vështirë në të cilën ne jetojmë sot. Ndonse padia është ngritur që vitin e kaluar prokuroria e përgjithshme tani e ka marrë atë në konsiderat. Pas një tentative për ta pushuar çështjen për mos kompetencë, ishte gjykata e lartë ajo që urdhëroi prokurorin e përgjithshme të niste hetimet mbi bazën e padisë ngritur. Është hera e parë në historinë e drejtësisë shqiptare kur një zgjedhur thirret para drejtësisë për të dhënë llogari për mënyrën se si ka kryer detyrën për të cilën ishte zgjedhur. Padia rrallë ka mbërritur deri në dyert e gjykatës së lartë dhe kërkon të vijnë para përgjegjësisë 8 kryeministra, të cilët kanë drejtuar vendin në periudhën postkomuniste. Padia vjen nga një banor i qytetit të Durrësit, Nikol Prenga, i cili ka kallëzuar krerët e qeverive shqiptare, duke përfshirë këtu edhe kryeministin aktual Edi Rama. Për Prengën, përgjegjësit kryesor për situatën e vështirë në të cilën është gjendur Shqipëria në këtë vit janë ish kryeministrat Nano, Bufi, Meksi, Fino, Majko, Meta, Berisha dhe Edi Rama. Në fakt, kallëzimi është bërë që në vitin 2014, në prokurorinë e përgjithshme, organ ky që ka kompetenca për hetimin e zyrtarëve të lartë, por padia i kaloi me tej prokurorisë së Durrësit, e cila me 23 korrik të vitit 2014 pushoi hetimet për mos kompetencë të saj. Ndërkohë, me një vendim të qershorit të këtij viti, gjykata e lartë vendosi të detyrojë prokurorinë e përgjithshme për nisjen e hetimeve për kallëzimin e bërë nga qytetari Nikol Prenga. Në qershor të 2014 kam bërë një kallëzim penal pranë prokurorisë përgjithshme për gjithë kryeministrat e Shqipërisë që në 90-ta e deri në ditën e sotme. Për arsye se Shqipëria jo që nuk u zhvilluar, jo që nuk u përmirësuar, Shqipëria dhe demokracia për banimtarë e Shqipëri, por o renoa gjithka e pasurisë poplit, pasurisë komtare, me uzina, fabrike, kombinate, tjera, tjera, që nga vepra vadice, shkolla, spitale, objekte social-kulturore, tjera, tjera, kultura një kombi, popli, por u shatrodhe jeta njërzore, me qinëra bi e bijat Shqipërisë, u kanë humur kockat detet dhe oqeanëve në kërkim të një jetë. Pra Shqipëriore në më vrafruhe. Duke parë se s'ka për mirësime, në konkluzion dalim, besoj si është një konkluzion i drejt, i arsyshëm, që të gjëkuje drejtësia, se këta duhet përgjigjen para ligjit. Gjithë kërmisë e Shqipërisë, sepse këta në personat e besuar popullit, kanë votuar, kanë marrë votën e popullit, atëhere këta s'kanë përmirësuar gjenë, këta kanë abuzuar. Se po titë një bordin e të zëkomtarë, një kryeminist i përgjeshëm, a jep dorëheqen, në që ose nuk ka forca që të mojë, ose merë detyrën edhe banë problem shkeljet që ka bërë, shatrimi që ka bërë kryeminist i parë. A u këndi, se këto zhjede banë për mirësuar ponën, ju për të shatruar ponën, na lomin lomë. Pritet që organi akuzës të nisë hetimin ndaj krerëve të qeverive shqiptare që nga viti 1990 deri tani për mënyrën se si ata kanë qeverisur vendin që për qytetarin Prenga janë përgjegjësit e situatës së vështirë që ka kaluar Shqipëria në periudhën postkomuniste. Ndotja e mjedisit dhe rrezikimi i shëndetit të banorëve është bërë sot objekti i një padie të ngritur nga Partia Demokratike ndaj kryetarit të Bashkisë së Durrësit Van Gjush Dako. Kreu i Demokratëve të Durrësit Osman Stafa, i cili para pak ditësh denoncoi hedhjen e mbetjeve urbane përgjatë rrugës së re në Porto Romano, ka dorëzuar sot në prokurori padinë me akuzën për shpërdorim detyre ndaj Dakos. Partia Demokratike konsideron kryebashkiakun si shkaktarin kryesor të gjendjes së krijuar. Partia Demokratike Dega e Durrësit ka paditur në prokurori gjendjen e krijuar në zonën e Porto Romanos nga hedhja pa kritere mbetjeve urbane. Kryetari i Degës së Partisë Demokratike në Durrës, Osman Stafa, ka bërë përgjegjës kryebashkiakun Van Gjush Dako, i cili ka lejuar shkeljen e ligjit dhe vënjen në rrezik të shëndetit të qytetarëve. Partia Demokratike depozitoi sot pranë organit të prokurorisë një denoncim ndaj kryebashkiakut zotit Dako për ndotje të ambientit dhe dëmtim të shëndetit, edhe për shpërdorim detyre. Është në vijim të denoncim që kemi bërë para disa ditësh në Porto Romano në lidhje me djegjet e plehrave,
bazuar shqetësimit të banorëve, është një denoncim që sot Partia Demokratike e depozitoi pranë organit të prokurorisë. Procedura i takon organit të prokurorisë. Njëkohësisht gjithë rastin, kjo bëj thirrje qytetarëve, në këtë situatë të masat vështirë ekonomike, psikologjike, të reagojnë në emër të lirisë dhe demokracisë. Faleminderit. Motivacioni zyrtar, bazuar kodit të procedurës penale, nëndit 201, për dëmtim të ambientit dhe për shpërdorim dhe tyre, janë bazuar konform digjit të kodit të procedurës penale dhe funksionit që kryen Zotit Zago si kryebashkiakt i Durrësit. Në qytetin e Durrësit ndesh plot raste ku kabinat elektrike janë të pa mbrojtura ose akoma më keq të pa mbyllura apo pa porta. Një tillë ndodhet në anë të pallatit të sportit Ramazan Jala, ku ambienti është skandaloz duke u kthyer në vend të ushtrimit të nevojave personale të disa qytetarëve. Normalia e shpërndarjes së energjisë elektrike nuk e ka as pak në vëmendje infrastrukturën, nga ku e merr ushqimin, furnizimi me rrym, ndërkohë që nuk harron të jetë gatshme të vjerë në kohë detyrimet e faturave e klientëve të saj. Disa dit më parë, në edicionet e lajmëve të saj, TV Adrianet ka paraqitur disa pamje të pishave në Kodrëvil, të cilat në vend që të mirëmahen për të jeshuar zonën me gjelbrimin e tyre dhe pastrimin e arit të ndotur të qytetit, tashmë janë mobilizuar për të shërbyer edhe në funksion të shtyllave elektrike. Po infrastruktura shkatruar e impiantëve të energjisë në zonën e shpërndarjes shkon dhe më tej, duke u nisur nga kabinet funksionale, dilet me konkluzion se indiferenca dhe mospërgjegjësia e institucionit që i trajton është më e thellë. Po të bësh një vështrim të përgjithshëm, do të vëresh lehtësisht se kabinet elektrike në shumë zona të qytetit kanë dalë jashtë funksione për të cilat janë ngritur nga institucioni i shpërndarjes së energjisë. Ato qëllon që kanë dhe dyrë metalike, megjithëse funksioni i këtyre dyrëve është formal sepse janë të hapura e të pakyçura. Duke u kthyer herë në fjetore ndacakësh, ku ka patur raste që disa fatqi kanë humbur jetën ose thjesht janë kthyer në një banjë publike jo zyrtare. E tillë është edhe kabina elektrike në brendësi të terrenit të oborit anësor të pallatit të sportit Ramazan Jala. Një gabin ku dyert mund të hapen nga kushdo, një gabin që duket sikur nuk është në inventar. Në mjedis të saj duken gjurmë të kryes nevoje personale. Nëse do të instaloheshin dhe në Durrës gjoba drastike prej 200.000 lekësh të ndodhte së mjedisit si në bashkinë e Tiranës, mbase kjo gabin do të siguronte mjaft të ardhurë, duke ja kaluar dhe vet pallatit të sportit në mbledhje të ardhurash nga biletet e shitura në ndeshjet që ofron. Drejtoresha e Qendrës Kombëtare të Regjistrimit Vasilika Aviero i ka bërë apel bizneseve që të regjistrohen duke theksuar se Qendra Kombëtare e Regjistrimit është hapur çdo ditë me orare të zgjatura. Në një deklaratë për media, Aviero ka theksuar se aksioni kundër informalitetit do të mundësojë më shumë të ardhurat dhe rrjedhimisht më shumë mundësi për investime publike dhe ulje taksash. Ndërkohë, për të përballuar fluksin Qendra Kombëtare e Regjistrimit, u kërkon bizneseve që të përdorin edhe mundësinë e regjistrimit online. Mund të themi se janë regjistruar më shumë se 2500 biznese apo dy herë më shumë se njëta periudhë e vitit 2014. Njëkohësisht, me kënaqësi themi se është rritur me 19% dhe prezenca e kompanive të huaja të cilët veprojnë sot në Republikën e Shqipërisë. Më lejoni të shtoj edhe diçka tjetër. Në sportelet e qendrës kombëtare të regjistrimit vijon të ketë një fluks shumë të lartë të subjekteve që duan të regjistrohen. Numri mesatar ditor i veprimeve i kalon të 1100 veprime dhe kërkesa për regjistrim. Në këto ditë, të gjithë keni parë që ka një numër të lartë në të gjitha sportelet të bizneseve që presin për të regjistruar. Është një fakt i pamohueshëm, madje shumë prej qytetarëve na janë shprehur dhe kanë kërkuar që të shtojmë sportelet e regjistrimit. Qendra Kombëtare e Regjistrimit që nga momenti që është krijuar dhe në vijim funksionon mbi një numër sportele shumë qartë të vlerësuar, e cila është llogaritur mbi bazën e një fluksi real regjistrimesh ditore. Por ne jemi përpara një situate e cila nuk është ndeshur përpara. Dhe në këto kushte do të kërkonim mirëkuptimin e biznesit, që jo vetëm të respektojnë procedurat administrative ligjore sot dhe në vijim, por ndërkohë të këshillohen me të gjithë punonjësit e qendrës kombëtare të regjistrimit në të gjitha sporteleve tona mbi mënyrën e regjistrimit, pasi përveç regjistrimit pranë këtyre sporteleve ekziston edhe një mënyrë shumë e thjeshtë regjistrimi që është ai nëpërmjet aplikimit online.
Partia Demokratike ka depozituar në Kuvendin e Shqipërisë projektligjin për dekriminalizimin, Oerd Bylykbashi deklaroi se vullneti i opozitës për dekriminalizimin nuk do të ndalet nga mungesa e vullnetit të Edi Ramës dhe Ilir Metës. Është koha për Kuvendin ta votojë këtë ligj pas një vonesë dhe pretekst dhe t'ia heqë njollën e turpit shqiptarëve, tha Bylykbashi. Sot Partia Demokratike paraqiti zyrtarisht në Kuvend ligjin e posaçëm për dekriminalizimin. Ky ligj hap rrugën largimit të menjëhershëm të kriminalëve nga parlamenti, pushteti vendor dhe çdo funksion publik, si dhe ndalon kandidimin e tyre në të ardhmen. Ky veprim konkretizon aksionin dyvjeçar moral dhe politik të Partisë Demokratike dhe të opozitës kundër penetrimit dhe kapjes së shtetit nga krimi në marrëveshje me krerët e kësaj majorance. Ligji që u depozitua sot në Kuvend nga opozita është në përputhje me modelet më të mira europiane dhe botërore, si dhe standardet e vendosura nga gjykata e të drejtave të njerëzit e Strasburgut dhe nga Komisioni i Venecias. Nisma e sotme legislative është përgjigje për zvarritjen dhe bllokimin e qëllimshëm të procesit dhe dekriminalizimit dhe Komisionit përkatës të Kuvendit në shkeljet hapur të marrëveshjes së 24 dhjetorit, marrëveshje e arritur me ndërmjetësimin e Parlamentit Evropian. Vullneti opozitës për dekriminalizimin nuk mund të ndalet nga mungesa e vullnetit të Edi Ramës dhe Ilir Metës. Qytetarët shqiptar nuk mund të mbajnë në kurriz njollën e turpit që i ka vënë pakti kësaj majorance me krimin. Shqiptarët meritojnë një pushtet publik të pastër dhe të denjë. Është koha për Kuvendin të votojë këto ligje pas një vonesë dhe pas një pretekst dhe t'ia heqë njollën e turpit shqiptarëve. Partia Demokratike përmes deputetes Jurida Tabaku ka deklaruar se skandali rushfetit e Ilir Metës u thellua dhe mori më shumë erë nga përpjekja e Edi Ramës për ta mbuluar, edhe pse reagimi i kryeministrit sipas saj është i thatë dhe sa për të largojën. Ajo ka shtuar se dokumentet siguruara nga agjencia BIRN dhe të publikuara në një shkrim të datës 3 qershor 2015 tregojnë se ish drejtori i përgjithshëm i QEs Shpërndarje Josef Hajsek ka konfirmuar se Kastrioti Ismaila i u rekomandua nga Ilir Meta, i cili u ofrua si garanti marrëveshjes. Skandali i rushfetit të Ilir Metës u thellua dhe mori më shumë erë nga përpjekja e dëshpëruar Edi Ramës, edhe pse reagimi i tij ishte i thatë sa për të larë gojën. Me anë të zyrës së tij, Edi Rama u mundua të komunikonte se avokatët e qeverisë në zyrën e arbitrazhit në Vjenë nuk pas kanë përmendur emrin e Ilir Metës si përfitues i rushfeteve me shuma të mëdha. Po çfarë ka deklaruar zyrtarisht në fakt të zezë mbi të bardhë avokati i qeverisë shqiptare Oliver Seit dhe Tim Schreiber në dokumentin zyrtar drejtuar arbitrazhit të Vjenës me datë 30 qershor 2015. Ashtu siç mund ta shihni dhe nga pamjet në ekran, ata janë shprehur si më poshtë. Dia ka marrë miliona euro nga QEs në atë kohë dhe i ka justifikuar këto shuma për rryshfete për zyrtar të lartë, përfshirë një ish kryeministër, i cili ka qenë më parë në akuzë për korrupsion. Agjencia ndërkombëtare e lajmeve BIRN, që botoi këtë skandal, ka arritur në konkluzionin se ish kryeministri që përmendin avokatët e qeverisë, i cili ka qenë më parë në akuzë për korrupsion, është Ilir Meta. I gjithë hetimi, bazuar dhe në deklaratat e mëparshme të QEs para autoriteteve shqiptare, qon ashtu si që kanë pranuar zyrtarisht avokatët e qeverisë shqiptare tek Ilir Meta. BIRN flet edhe për rrethanat të tjera që e lidhin Ilir Metën me Dian, si për shembull, vajtjen e tij deri në prag në zyrat qendrore të QEs për të lobuar që Dia, kompania që ka shpërndarë rushfetin, të kontraktohej për mbledhjen e borxheve dhe për shërbime të tjera. Dokumentet të siguruara nga BIRN, që do të bëhen publike edhe për mediat, dhe të publikuara që nga data 3 qershor 2015 tregojnë se ish drejtori i përgjithshëm i QEs Shpërndarje Josef Hajsek ka konfirmuar se Kastrioti Ismailaj u rekomandua për të marrë pikërisht këtë pozicion dhe këtë kontratë nga Ilir Meta, i cili u ofrua edhe si garant i marrëveshjes. Këto janë faktet. Kjo është e vërteta. Të tjerat janë thjesht përpjekje të dëshpëruara për të mbuluar këtë skandal. Ngjarja është shumë e rëndë dhe kërkon një hetim të menjëhershëm dhe serioz nga prokurori i përgjithshëm.
Kjo mund të arrihet vetëm pas dorëheqjes së Lirmetës nga posti i numrit 2 të qeverisë dhe dorëzimin e tij para drejtësisë për t'u trajtuar si qytetar i thjeshtë. Kontrolli i lartë i shtetit kallëzon në prokurori kryetaren e bashkisë Kavajës Elvis Roshi si dhe 8 zyrtarë të kësaj bashkie pasi akuzohen se i kanë shkaktuar shtetit një dëm ekonomik prej 33 milion lek. Ata akuzohen për shkelje të shumta në kundërshtim me dispozitat ligjore në fushën e urbanistikës. Për këtë dosje janë paditur edhe 2 ish drejtorë. Kontrolli i lartë i shtetit ka dorëzuar në prokurori kallëzimin për kryetarin e bashkisë Kavajës Elvis Roshi dhe zyrtar të tjerë të kësaj bashkie. Pas auditit në këtë bashki, kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar një sër parregullësish dhe shkeljesh në fushën urbanistikës dhe prokurimeve publike me fondet, me një dëm ekonomik në vlerën 33 milion lek. Kontrolli i lartë i shtetit ka depozituar 2 kallëzime penale për kryetarin e bashkisë, si dhe 10 drejtuese punojës të tjerë të kësaj bashkie, 2 drejtor, 2 ish drejtor dhe 3 punojës sektori në akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe shkeljes së barazisë në tendera. Në total, bazuar në shkeljet e konstatuara në këtë audit, Kontrolli i Lartë i Shtetit ka rekomanduar dhënien e masave të ndryshme disiplinore dhe administrative edhe për 56 punojës të tjerë të bashkisë së Kavajës, si largim nga shërbimi civil, zgjidhje të kontratës së punës, mbajtje deri në 1/3 e pagës së plotë për një periudhë 6 deri në 12 mujore, vërejtje deri në largim nga shërbimi civil, vërejtje me paralajmërim për largim nga puna, në të cilat në 10 raste masat e rekomanduara janë për drejtues të nivelit të lartë dhe 5 raste për drejtues të nivelit të mesëm përgjegjës në bashkinë e Kavajës. Pavarësisht se niveli i qirave ka shënuar rënje, çmimet e apartamenteve të reja në qytetin Elbasanit janë rritur, këtë e ka dëshmuar edhe raporti i fundit i Bankës së Shqipërisë, i cili ka vënë re një rritje të lehtë të çmimeve të banesave. Megjithatë, niveli i shitjes së apartamenteve mbetet sërish i ulët dhe ende nuk mund të flitet për dalje nga kriza. Ndërsa ka shënuar rënje të vazhdueshme gjatë gjithë këtyre viteve, indeksi i çmimit të banesave u rrit 2.3% në 3 mujorin e dytë në krahasim me një vit më parë. E dhëna vjen përmes raportit të politikës monetare të Bankës së Shqipërisë për gjysmën e parë të vitit. Gjithsesi, indeksi mbetet në mesatarin e 5 viteve të fundit, ndërkohë që çmimet e apartamenteve mbeten dukshëm më të ulta në raportet me ato para fillimit të krizës. Indeksi i çmimit të banesave u rrit 2.3% në 3 mujorin e dytë në krahasim me një vit më parë, ndërsa indeksi i qeras era me 0.4% në terma reale. Pavarësisht luhatjeve afatshkurtra, indekset e çmimeve dhe të qeras në tregun e banesave që ndrojnë në mesatarën e 5 viteve të fundit, thekson në raport Banka e Shqipërisë. Në zonat rurale të Matit, uniformat blu kanë zbuluar 440 rrëmbi narkotike, duke azgjësuar ato me anë të djegjes. Por fenomeni me të cilin përballet kudo policia e shtetit është vënë re edhe në Mat. Shpesh bimët narkotike kultivohen në toka pa pronar, duke e bërë kështu shumë të vështirë zbulimin e autorëve. Gjatë një kontrolli të ushtruar nga shërbimet e komisariatit të policisë Mat në vendin e quajtur Proi i Kallamit, në fshatin Stojan, u gjetën të kultivuara në 3 parcela 440 bim narkotike të llojit cannabis sativa me lartësi që varionin nga 100-110 cm, të cilat u azgjësuan me djegje. Policia lokale bën të ditur se bimët e ndaluara ishin mbjell në toka pa pronar, çka e bën të vështirë zbulimin e autorëve të kësaj vepre penale. Nga ana tjetër, uniformat blu të Matit bëjnë me dije se po punojnë për identifikimin dhe kapjen e kultivuesve të bimëve narkotike. Materialet i kanë kaluar prokurorisë së Recit Gjyqësor Mat për veprën penale, kultivimi bimëve narkotike, neni 284 i Kodit Penal. Pak ditë më parë, një tjetër parcel me 10 rrën kanabis sativa u azgjësua në fshatin Zibër Muris të njësis administrative Zibër. Për ngjarjen në fjalë, policia e Matit ka arrestuar një shtetas, të cilit i përkiste ara e Misrit ku ishin mbjell dhe bimët narkotike.
Mediat kosovare e bënë të ditur se presidenti Atifete Yahjaga i ka kërkuar qeverisje të pranoj një kuotë refugjatësh. Yahjaga ka thënë se refugjatët mund të vendose në vendet ku kanë qëndruar ekipet e misionit të këforit. Ndërko, kryeministri i Serbisë Aleksandr Vučić dhe ministri e shtetit të Bavarisë për çështjet europiane Bitmerk kanë bërë thirrje për një zgjidhje europiane të çështjes e migrantëve gjatë vizitës së tyre në një kamp strehimi në veri të Serbisë. Presidentja e Kosovës Atifete Yahjaga ka kërkuar nga Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale Arban Abrashi të shqyrtojnë të gjitha mundësitë dhe kapacitetet për të parë nëse Kosova është e gatshme të strehojë refugjantë, të cilët kanë ikur nga lufta në Siri. Arbër Vllahiu, këshilltari për media i presidentes, ka thënë se Yahjaga ka kërkuar që të bëhen vlerësime të nevojshme, duke marrë parasysh të gjitha kufizime dhe resurset që ka vendi dhe më pas të shihet se çfarë mund të bëhet për këtë çështje. E para e vendit ka thënë se për të marrë këtë hap do të akordohet edhe me faktorin ndërkombëtar në Kosovë, derisa ajo llogarit shumë në vullnetin e qytetarëve të Kosovës për t'u dalë në ndihmë refugjatëve, ka thënë Vllahiu. Ndërkaq, kryeministri i Serbisë Aleksandr Vučić dhe ministri i shtetit të Bavarisë për çështjet europiane Bitmerk kanë bërë thirrje për një zgjidhje europiane të çështjes së migrantëve gjatë vizitës së tyre në një kamp strehimi në veri të Serbisë. Vučić dhe Merk ecën rreth e qark kampit të vendosur në Kazinja, një fshat vetëm disa kilometra nga kufiri me Hungarinë, në të cilin janë strehuar klandestin, kryesisht sirian, të cilët udhëtojnë drejt vendeve perëndimore të Europës. Kampi është një nga stacionet e tash të quajturës Rrugë Ballkanike, ku mijëra emigrantë vijnë nga Greqia, pastaj kalojnë në Maqedoni dhe Serbi, me qëllim kalimin e Hungarisë dhe më pas Austri dhe destinacionin final Gjermani. Merk deklaroi se të 28 vendet anëtare të Bashkimit Evropian duhet të jenë gati për të pritur refugjatë dhe të mos lënë të gjithë barrën vetëm për disa vende, siç është bërë deri më tani. Edhe kryeministri Vučić ka shprehur nevojën emergjente për një plan gjithëpërfshirës për emigrantët, duke u shprehur se pas 15 shtatorit, kur kryeministri hungares Orban të ndryshojë rregulloren, situata do të jetë shumë e rëndë. Vetëm të mërkurën në kampin Kanjiza arritën 1700 emigrantë, por ata qëndrojnë vetëm disa orë për të nisur më pas drejt kufirit hungares, që prej ngritjes së këtij kampi 3 javë më parë, në të kanë kaluar 29.000 klandestinë. Kriza e migrantëve sirianë në stacionet e kurdore të Hungarisë vazhdon të jetë për masë alarmuese për autoritetet vendase. Qindra refugjat kaluan natën në bordin e një treni të rrethuar nga forcat të shumta të policisë. Ndërkohë, kryeministri hungares Viktor Orban ka theksuar se nuk do të pranoj kuotat e detyrueshme për shpërndarjen e refugjatëve dhe e kritikoi sërish Gjermaninë, duke akuzuar se po ushqen kaosin e ditëve të fundit në Hungari. Nuk shërbeu për të ndryshuar qëndrimin e kryeministrit hungarez Viktor Orban vizita në Bruxelles dhe takimi me Juncker e Tusk, vetëm sa konfirmoi ato që ishte e qartë, mes liderëve europian dhe Budapestit, tashmë është betejë e hapur. Orban theksoi se nuk do të pranoj kuotat e detyrueshme për shpërndarjen e refugjatëve dhe e kritikoi sërish Gjermaninë, duke akuzuar se po ushqen kaosin e ditëve të fundit në Hungari. Ekziston vetëm një zgjidhje: nëse Gjermania do vërtet të ftojë të gjithë refugjatët të hyjnë në vend, fillimisht duhet i garantoj vizat atyre. Vetëm atëherë do t'i lejojmë të kalojnë. Pa vizë nuk do të lejojmë askënd të kalojë kufirin. Kancelaria gjermane Merkel reagoi duke thënë se problemi i refugjatëve është i të gjithëve, por Orban nuk e pranon këtë. Referimi ndaj kuotave të rishpërndarjes refugjatëve lexohet nga ata që duan të mbrinë në Europë si një ftesë për ta bërë. Kuotat përfaqësojnë ekzistencën e një zgjidhje për ata që dëshirojnë të vinë në Europë, por ne duhet të jemi të qartë, mos u nisni. Nga Brukseli, presidenti i Këshillit Evropian Tusk i kujtoi Orban se përshtypin gjerman kishte thënë se dëshironte të mbronte krishterimin evropian nga pushtimi musliman dhe se të qenit të krishter do të thotë të ndihmosh ata që janë në nevojë. Ndërkohë, qindra emigrante kanë kaluar sërish natën në stacionin e trenit në Budapest, duke fjetur në shinat apo edhe brenda në tren të rrethuar nga policia, duke refuzuar vazhdimisht të strehohen në kampet e posaçme të ngritura për ta. Burra e gra, por mes tyre edhe fëmijë kanë protestuar që në orët e para të mëngjesit me pankarta në përduar të shkruara në anglisht: "Jo kampe, jo ujë, jo ushqim, vetëm liri, nisni trenat." Pas dy ditësh treni i parë u nis këtë të premte drejt Austrisë me 2000 emigrantë në bord. Hungaria ka kërkuar që të gjithë emigrantët një për një duhet të regjistrohen sipas rregullave të Bashkimit Evropian, por shumica e tyre refuzojnë me frikën se do të rikthehen sërish në Hungari nëse më vonë kapen nga policia në perëndim. Mbretëria e Bashkuar do të pranojë mijëra refugjat nga Siria në përgjigje të krizës së përkeisuar humanitare, ka deklaruar kryeministri David Cameron, por ai theksoi se këta refugjat do të vinë nga kampet e OKB-s në kufirin sirian dhe jo nga persona që vinë nga Europa. Britania do të veprojë me kokë dhe me zemër, tha Cameron, teksa bëri thirrje për gjetjen e një zgjidhje afatgjatë për krizën.
Britania do të ofrojë stre për mira refugjat sirian për të përballuar krizën e përkeisuar të klandestinëve. Deklarata është bërë nga kryeministri britanik David Cameron, i cili ndodhet në Portugali ku po zhvillon një vizitë zyrtare. Ai tha se ky kontingjent klandestinësh do të vijë nga kampet në kufi me Sirin dhe jo nga fluksi që kanë mbritur në Europë. Britania do të veprojë me kokën dhe zemrën e saj, tha Cameron, ndërsa apeloi për gjetjen e një zgjidhje afatgjatë për krizën. Kreu i qeverisë britanike më herët kishte deklaruar se pranimi më shumë azil kërkuesve nuk ishte një përgjigje thjesht ndaj kësaj situate. Cameron nuk dha më shumë detaje për planin e qeverisë së tij, por njoftoi se javën e ardhshme do të nisë bisedimet me organizatat që punojnë me klandestinët. Ndërkohë ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian mblidhen në Bruksel për të adresuar krizën e emigrantëve, ndërsa kryeministrat e grupit të Visegradit do të diskutojnë për të njëjtën çështje në një samit të jashtëzakonshëm në Pragë. Franca dhe Gjermania kanë deklaruar se Bashkimi Evropian duhet të kërkojë nga shtetet anëtare që të pranojnë një numër migrantësh, por grupi i Visegradit, ku përfshihen Republika Çeke, Hungaria, Polonia dhe Slovakia, kundërshtojnë idenë kuotave për emigrantët. Situata e rëndë e krijuar nga fluksi refugjatëve në Europë ka shkaktuar reagimin e zyrtarëve më të lartë të OKB-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Eksodi refugjatëve nga Siria dhe Afrika e Veriut drejt Europës është një emergjencë e madhe, një krizë reale, ka deklaruar ndërkohë Gjenerali Martin Dempsey, shefi i Shtabit të Përgjithshëm të Forcave të Armatosura Amerikane, një krizë sipas të cilit do të zgjasë për 20 vite. Kriza e migrantëve dhe refugjantëve nga Siria dhe Afrika e Veriut drejt Europës është një emergjencë shumë e madhe dhe një krizë reale, kështu është shprehur Gjenerali Martin Dempsey, shefi i Forcave të Armatosura të SBA-s dhe një nga zyrtarët më të lartë të Pentagonit. Në një intervistë, Dempsey thotë se është i shqetësuar dhe ka theksuar se lind nevojë reagimi të mbarbotës si reagimi i anshëm ashtu edhe me aleatët. Kjo që po ndodh për Gjeneralin është një problem brezash, duke marrë masat e duhura për të përballuar krizën për të paktën 20 vjet. Lidhur me foton dramatike të fëmijës sirian 3-vjeçari i cili u gjeti pa jetë në brigjet e Turqisë, Dempsey thotë se ajo foto ka të njëjtin efekt si ajo e vitit 1995, të sulmit me preda në sheshin e tregut në Sarajevë, që shtyu natën të ndërhyjë në Bosnjë. Pra ajo shtyu komunitetin ndërkombëtar të gjejë një zgjidhje me një emergjencë dramatike. Ndërkohë, kryeministri australis Tony Abbott e shikon krizën e refugjatëve në Europë si provë të nevojës për politika më të ashpër azili. Ai këshillon Bashkimin Evropian të ndjek rrugën e Australisë e që deri më tani ka dhënë efekt. Sipas Abbott, e vetmja mënyrë për të mos patur më vdekje në det është të ndalohen anijet me klandestin pa u afruar në breg. Kush tenton të zbarkojë në tokën australiane bllokohet që pa mbritur aty dhe dërgohen larg brigjeve në qendra pritjeje nga ku sistemohet gjetk. Ju refuzon të lejet për martesë së çifteve homoseksuale dhe përfundon në burg. Ka qenë ky fati një zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila deklarui përpara gjykatës se besimi i saj krishter nuk e kishte lejuar që ajo të firmoste lejet. Një gjykatës amerikan ka urdhëruar që një zyrtare e Kentucky të shkojë në burg pasi ajo në mënyrë të përsëritur ka refuzuar lejen për martesë çifteve homoseksuale. Kim Davis, një zyrtare e zgjedhur në Rowan, është shprehur se besimi i saj krishter nuk e kishte lejuar që ajo të firmoste lejet. Gjykata Supreme e SBA-ve mori vendimin që martesat me seksi të njëjtë bëhen të lishme. Për këtë arsye Davis tani po përballet me akuza për mos përfillje të urdhrit të gjykatës. Gjykatës i ka thënë se nuk kishte alternativë tjetër përposa ta dërgonte në burg zyrtaren. Ai ka urdhëruar të gjithë zëvendësit e Davis që të lëshojnë lejet për martesa për çiftet homoseksuale, ndryshe do të përballen me gjoba ose dënime me burg. Para gjykatës, ku po mbahej seanca, dy grupe të ndryshme ishin mbledhur në përkraje të dyja palëve. Madje Davis po mbështetet edhe nga disa kandidatë për president të SBA-ve nga radhët e republikanëve. Të nderuar teleshikues, ne këtu e kemi përfunduar këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin tonë ju mund ta ndiqni në paketën kabllore të qytetit të Durrësit në kanalin 38 si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizionin tonë ju mund ta ndiqni edhe në paketën Upcom edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni kritikisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 05-12-901-224. Faleminderit të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Shikim të këndshëm programacionit në vijim. Bashkë, mirupafshim.